Nga Romaja hasi të Prizrenit, u sjellim një personazh që ka një histori të hidhur e frymëzuese, po ashtu për të na treguar. Unë jam Pranver Aslani, nga fshati Zhur, komuna Prizrenit. Përkatësisht jam me profesion infermier, bachelor, por punoj si punëtor higjienik për një kohë të shkurtër në këtë institucion në QMF Romaj e Hasit, i kryj të gjitha shërbimet higjienike në Has të Prizrenit. Unë punoj 8 orë dhe dita jam e nisë, do me thonë, filloj prej ordinancave, të i mirëmbajtë ordinancat e mjekve, të infermierve, përkasisht sportelin, toaletet, pastaj marimanga që i kemi në ambulancë, dritarët, edhe e fundit është tek mirëmbajtja jashtë institucionit, oborri edhe bari normalisht, gjitha i mbajmë ato që i kemi të nënshkrum me kontratë si punëtor i shërbimit teknik, përkatësisht punëtor higjienik që kam pozitën në QMF Romaja aktualisht, por në QMF në prezent që jem që më ka ofru punëtor si të bëj këtë punë që aktualisht e bëj. Diçka nuk shkon këtu. Që nga viti 2015, Pranveri ka ende tjetër mantel. Unë e ndihem pak i emocionum për shkak se nuk e ushtroj profesionin tim. Si infermier që kam kryer në Prishtinë, edhe ndihem pak i emocionum. Pasi fillova të punoj, unë kam vazhduar fakultetin juridik, pastaj e kam ndërprerin. Pas juridikut kam përzgjedhur infermierin, me që e kum po që edhe nga pjesa e familjes veç që kemi një humanizëm në shpirt, edhe e kum da që t'jem humanist me poplin tem. Kom kry 3 vite, bachelor, infermieri, e përgjithshme. Notën mesatare kom 7.98, përkatësisht 8, edhe ka qenë pak e vështirë për mu të studiaj, me që edhe kam punu, edhe kam studiu, ka qenë pak e vështirë edhe prej rrethonave të ndryshme, prej sfidave, por nuk jam ngecë, kam vazhdu prapë, sepse kam thonë që nuk e kam deshtë dorëzimin. Gjithmonë jam sfidu në shtetin tonë, sepse shteti jonë është i mirë, ka njerëz të mirë, edhe institucioni jonë ka njerëz të mirë, po ka sfida të ndryshme që duhet përballemi. Por jo të kryejm armiqësi, duhet të kemi kolegialitet, duhet të kemi respekt për kolektivin, përkatësisht edhe këtu ku jam, por kolektivi im është i njëjti. I respektoj dhe i shmoj të gjithë. Urtësia e bën shumë të veçantë. Dorëzimi nuk ekziston, sepse ende është në ndjekje të ëndrës. Unë kam apliku 3 herë në QKMF në Prizren, kushtim, por nuk kam pas fat të rekrutohem, nuk i kam bush kriteret që t'jem infermier në këtë qendër në Prizren, ku punoj përkatësisht, edhe më besë me shpesë se do t'jem infermier në këtë institucion që t'graduam edhe t'i shërbej qytetarëve të mi, pacientave, edhe gjithë poplit tem. Sakrificës ja ashtoj edhe një gjë tjetër, anim se ofertat për në vendet tjera janë të hapura. Po, e vërtet është kjo, e vërtet. Për shembull, kam kërkesa të shkoj edhe në Gjermani, edhe në Sloveni, edhe në Zvicër të quaj, me një pak dinitozit, me quajt ndoshta 2900 euro bruto. Por, si infermier. Si infermier, po, por nuk kam lëviz ende po shpresoj në vendin tim dashtëm. Po saqërisht unë jam edhe një djali i veteranit, e kam pas prindin të ndjerë që më ka ndru jetë e nësë 2 vite, përkatësisht edhe nana për 13 muaj, ka qenë pjesë e ushtrisë të Kosovës, prindi jem, edhe e kam di pak si obligim që mos të nëshej me njerë frontin, të jem këtu në Republikën tonë se është lau me gjakë këtën. Po e lëm të punoj, por do të kthehemi përsëri
atëherë kur ai të jetë në vendin e duhur të punës. Faleminderit me shpresën kushtim se do të takohemi në një mantil tjetër, ashtu si që kam zemrën e bardhë dhe mantilin ta marë me zemrë bardhësi, me faqe bardhësi, me nderë, me respekt për shtetin tem edhe besaj se do të jem në shtetin tem infermier në të ardhmen. Faleminderit shumë, e thyr shumë. Faleminderit. Shumë faleminderit. Bravo, bravo. Ashtë ta ka qenë mirë. Shumë mirë. Shumë mirë. Faleminderit.